كمان جايبه كم؟ ميديو. السلام عليكم. Thank you.
Kan të drejtë botë e por, kanë zelën të protestojnë në këtë mënyrë, pa e të shpehin agresivitetin e tyre. I kërkojnë të afrohen pjesës tjetër, janë afruar pranë. Dhe asaj që pa të arritur vetë, policia filmoj për mes efektive civil, për cilët kanë qënë.